10.000 pjesar të komunitetit jazidi janë detyruar të ikin nga shtëpitë e tyre pasi grupi militant Shteti Islamik ka pushtuar qytetin verior të Irakut Sinjar në vitin 2014. Mira gra janë shitur në tregje për militantët, janë përdhunuar, torturuar dhe detyruar të konvertohen në Islam. Po kush janë jazidët dhe përse janë bërë viktima të militantëve? Përshëndetje të nderuar shikues. Jazidët janë një komunitet i lashtë fetar i Irakut, besimi të cileve kombinon elementet të disa feve të vjetra të lindjes së mesme. Jazidët kanë mbjetuar me shekuj pavarësisht shtypjeve dhe kërcënimeve për shfarosje. Shteti Islamik i konsideron adhurues të djallit dhe e thot se Kurani justifikon rrëmbimin dhe përdhunimin e grave të tyre. Nadia Murat Baze dhe Lamia Agjibashir janë në mesin e mira grave jazidi që u kanë shërbyer detyrimisht militantëve si sklave seksi. Të dyja kanë mbjetuar dhe tani bëjnë fushat në mbështetje të komunitetit të tyre. Fa idha kanë qat'a rruusi, wasabin nisai, wa ihtisabi al-atfali, wa nuzuhi al-malain, lam yuharrikukum famata satuharrikun. Al-hayatu lam takhliq li ajlikum wa li ajli awailikum faqat. فنحن ايضا نريد الحياه ومن حقنا ان نعيشها وشكرا لكم ولا قلق عذاب دي وقلق مشاكل بس انت الحمد لله حق وجهك بس دستي وان خلاص Muajin e kaluar Nadia dhe Lamia kanë fituar çmimin Saharov të BE-s për të drejtat e njerëzit. Shohim se çfarë ka thënë presidenti i Parlamentit Evropian Martin Schulz me këtë rast. This is a very symbolic and significant decision to support these two survivors who came to Europe as refugees and who found shelter in the European Union. Kombet e Bashkuara vlerësojnë se mbi 3.000 gra dhe vajza jazidi vazhdojnë të mbahen pengën nga militantët islamik. Ato përdhunohen disa herë në ditë, rrihen brutalisht dhe shiten në treg qofte dhe për 25 dolar. Nadia Murat, e cila tani jeton në Gjermani, ka përshkruar këto tmerre në disa media në përpjekje për të rritur vetdijen e komunitetit të ndërkombëtar. Ka thënë se është përdhunuar 10 herë dhe se nuk e llogarit dot numrin e përdhunuesve. 6 vëllezrit e saj dhe nëna janë masakruar përpara syve. Dëgjojmë thekse të një interviste të saj me BBC-n. Waka amet kushtibun el nevda sed wa anda biha kas bihaulin muhabukush. Merin waka zdim jim merin jare ke kas lam mirov bimire jare ke. Në muajin qershor, hetuesit e Kombeve të Bashkuara kanë akuzuar grupin militant Shteti Islamik për gjenocid kundër jazidëve në Siri dhe Irak. Sipas raportit të OKB-s, Shteti Islamik i ka ekspozuar jazidët përballë krimeve më të tmerrshme, duke vrarë dhe skllavëruar mira. Qëllimi i grupit militant është të azgjësoj krejtësisht jazidët, është thënë në raportin që po ashtu ka bërë thirrje fuqive botërore që të bëjnë më shumë për mbrojtjen e komunitetit. Besimi lashtë jazidi supozohet të jetë themeluar nga një sheik në shekullin 11 dhe ka elementet e islamit, krishterizmit dhe zoroastrianizmit. Jazidët i falen 5 herë në ditë engjëllit Melektaus, i cili njihet edhe me emrin Shejtan. Kjo ka shkaktuar keqkuptime dhe ka bërë që ata të persekutohen me shekuj si adhurues të djallit. Vetë jazidët thonë se u kanë mbjetuar 72 gjenocideve. Numri i përgjithshëm i jazidëve në botë sot thuhet të jetë rreth 700.000. Ata jetojnë në veri të Irakut, në dhe përreth malit Sinjar, në Sirin veri përëndimore dhe në Turqin juglindore. Ata rallë lidhin martesë me njerëz të komuniteteve të tjera dhe nuk pranojnë të konvertuar fetar. Jazidët nuk janë pakica vetme fetare që kërcënohet sot nga Shteti Islamik. Mira të krishterë kanë ikur nga Iraku dhe Siria, prej se grupi militant ka marrë hovë 2 vjetë më parë. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion të ekspozes. Për të qenë të informuar në kohë reale me të rejat e fundit, na përcjellni në emisionet e radios,
Në faqen tonë të internetit, Evropa e Lirë PIK.org, si dhe në platformat sociale, Facebook dhe Twitter. Miru takofshim të premtën ardhshme.